Një zhvillim të fundit në fakt i takon një vendimi që ka marrë gjykata kushtetuese për rrëzimin e të gjithë bazës ligjore për ndërtimin e teatrit të ri kombëtar, ndërsa nuk ka pranuar kërkesën tjetër të presidentit Ilir Meta për rrëzimin e vendimit për shembjen e teatrit, pasi godina ndërkohë është shembur. Por për të marrë detaje më të hollësishme në lidhje me këtë vendim, shfuqizimi që është bërë ashtu edhe ligjit special për PPP-t e teatrit kombëtar dhe të tjera si këto, kam në një komunikim të drejtë për drejtë në këtë momente nga redaksia jonë informacionit, kolegun Adriatik Doçi. Adriatik, të përshëndes, ndalemi pak në këtë vendim që ka marrë gjykata kushtetuese për çështjen e teatrit kombëtar. Përshëndetje. Gjykata kushtetuese ka vendosur të zgjidhë një nga çështjet më të nxehta të politikës së 3 viteve të fundit, sa i takon çështjes së ndërtimit të teatrit të ri kombëtar. Më konkretisht, me vendimin e sotëm, gjykata ka rrëzuar bazën ligjore për ndërtimin e teatrit të ri kombëtar. Pak a shumë është një vendim, është rrëzimi i procedurës më shumë për ndërtimin e teatrit të ri kombëtar, por nuk thot gjykata që mos të ndërtohet teatri i ri kombëtar. Për ta sqaruar për publikun, tani teatri pas këtij vendimi nuk do të ndërtohet nga Bashkia e Tiranës, por do të ndërtohet nga qeveria, nga Këshilli i Ministrave dhe Ministria e Kulturës. Teatri do ndërtohet sërish aty ku është shembur teatri i vjetër. E qartë, ndërkohë Adriatik, ndalemi pak në vendimet të cilat janë marrë dhe argumentat dhe shpjegimet sipas gjykatës kushtetuese nëpërmjet neneve dhe ligjeve që ajo përcakton. Atëherë gjykata kushtetuese ka rrëzuar një ligj dhe një VKM mbi të cilën do të ndërtohej teatri i ri kombëtar, të cilat kanë pasjell edhe rrëzimin e godinës së vjetër të teatrit të ri kombëtar. Është rrëzuar ligji i vitit 2018, i cili parashikonte negocimin dhe lidhjen e kontratës për ndërtimin e teatrit të ri kombëtar. Ky ligj parashikonte ngritjen e një komisioni me përfaqësues të gjitha ministrive kryesore për të marrë ofertat e kompanive të interesuara për ndërtimin e teatrit të ri kombëtar, ndërkohë jepte një rol të rëndësishëm edhe Bashkisë së Tiranës, që do kishte vendimarrjen përfundimtare sa i takon këtyre projekteve dhe do të shqyrtonte edhe ankesat e kompanive nëse komisioni do t'i rrëzonte kërkesat e tyre ose projektet e tyre për ndërtimin e teatrit. Po është rrëzuar ky ligji kryesor për që parashikonte të gjithë procedurën për ndërtimin e teatrit. Në bazë të këtij ligji ka ardhur edhe është miratuar edhe një VKM 2 vite më pas, në vitin 2020, ku bënte kalimin e godinës së teatrit të ri kombëtar dhe truallit në pronësi të Bashkisë së Tiranës, nga pronësia e Ministrisë së Kulturës në pronësi të Bashkisë së Tiranës për t'i hapur rrugë ndërtimit të teatrit të ri kombëtar. Pas të dy, ky ligj dhe ky VKM, pra kjo bazë ligjore ka pasjell më pas një vendim të Këshillit Bashkiak të Tiranës për shembjen e godinës së teatrit të vjetër, për të cilën ka patur një kërkesë për ta rrëzuar këtë vendim të Këshillit Bashkiak. Por ndërkohë, zbatimi i këtij vendimi kishte dhënë efekte sepse godina ishte shembur ndërkohë. Dhe nuk është arritur korumi me 5 vota, që është korumi minimal, për ta shfuqizuar këtë vendim të Këshillit Bashkiak. Që në fakt është absurde sepse një vendim që ishte zbatuar ndërkohë dhe teatri ishte shembur, nuk mund të shfuqizohej sepse është kryer veprimi. Për të ndalur pak në kërkesën që ka bërë presidenti Ilir Meta, drejtuar gjykatës kushtetuese, një kërkesë e cila duket se është pranuar në këtë momente nga një vendim i gjykatës kushtetuese pjesërisht, Adriatik. Pra historiku që kemi ardhur deri te kërkesa që presidenti ka dërguar këtij institucione. Tani në vitin 2018 është miratuar ligji për ndërtimin e teatrit të ri kombëtar. Ky ligj u rrëzua disa muaj më pas nga presidenti Ilir Meta si antikushtetues në korrik të vitit 2018. Pastaj parlamenti e miratoi sërish të ligj pa ndryshime dhe në këtë moment është ankimuar nga presidenti i Republikës në gjykatën kushtetuese. Dhe në këtë rast gjykata kushtetuese ka konstatuar se ky ligj bie ndesh me të parimin e shtetit të së drejtës dhe liritë ekonomike, dhe ka pranuar kërkesën e presidentit, pra për këtë ligj dhe për vendimin e qeverisë që ka ardhur më pas. Pra kjo është rrëzuar baza ligjore për ndërtimin e teatrit të ri kombëtar, duke i hapur tashmë rrugë ndërtimit të teatrit nga qeveria. Nuk do ndërtohet nga Bashkia e Tiranës, por do ndërtohet nga qeveria.
sepse është shumë e rëndësishme të sqarojmë se çfarë do të ndodh pas këtij momenti. Pas vendimit të gjykatës kushtetuese, do të pritet zbardhja e plotë e vendimit të gjykatës kushtetuese për të parë dhe arsyetimin në detaje për këtë vendimmarrje dhe pastaj me këtë vendim që tani mund të themi që teatri është në fazën fillestare, pra është gjithçka në pikën 0. Vetëm se nuk kemi teatrin e vjetër. Pra statusi i pronës i Truallit ku ishte teatri i vjetër është në stadin fillestar, siç ka qenë më përpara, para se të merrej vendimi në 2018. Tashmë qeveria do të hapë një procedurë të re, sipas ligjeve në fuqi, për të ndërtuar teatrin e ri dhe nuk përjashtohet mundësia që kompania që është përzgjedhur nga Bashkia e Tiranës për projektin, pra projekti për ndërtimin e teatrit mund të përzgjedhet edhe nga qeveria dhe Ministria e Kulturës, sepse kompania ka të drejtë prapë të bëjë aplikim dhe mund të jetë dhe i njëjti projekt. Pra nuk është se ka ndodhur. Po, nga organizimi se si do të bëhet kalimi i të gjithë procedurës, nga Bashkia tek Ministria e Kulturës. Po, praktikisht në thelb nuk ka ndryshuar asgjë, absolutisht. Sepse teatri i vjetër është shembur, kërkesa për shfuqizimin e vendimit për shembjen e teatrit është rrëzuar, sepse nuk do kishte kuptim, sepse ndërkohë shembu teatri nuk do bëj dhe një herë siç ka qenë. Dhe teatri nuk do ndërtohet nga Bashkia e Tiranës, sipas vendimit të gjykatës kushtetuese, po do ndërtohet nga qeveria në bazë ligjeve në fuqi. Kaq është e gjitha sot vendimmarrja sot nga gjykata kushtetuese. Pritet të ndërmerren nisma të tjera ligjore në lidhje me këtë Adriatik apo në bazë të procedurave të afateve kozjatjes që parashikohet, si do të vijohet më tej? Nuk ka procedura, nuk është se gjykata kushtetuese i ka lënë detyrë parlamentit ose qeverisë për të, siç ndodh në raste të tjera, për të rregulluar një ligj ose për të amenduar një ligj, për të ndërhyrë ose një afat për të miratuar një ligj të ri, por ka shfuqizuar të gjithë bazën ligjore në fuqi. Sepse sipas gjykatës kushtetuese është në kundërshtim me Kushtetutën e Shqipërisë. Ndërkohë tashmë qeveria pas zbardhjes së vendimit të gjykatës kushtetuese ka të drejtën, sepse është votuar për qeverisur vendin dhe për të administruar pronat publike dhe për të ndërtuar godina sigurisht, dhe do të marrë një akt për të ndërtimin e teatrit të ri, siç ka bërë me ndërtimin e pallatit të ri drejtësisë para disa vitesh. Kalemi pak në njoftimin që ka shpërndar gjykata kushtetuese në lidhje me vendimin e marrë, kështu ka marrë në shqyrtim në seansat plenare publike të datave 3 qershor, 15 dhe 16 çështjen me kërkues presidentin e Republikës me objekt shfuqizimin e ligjit për përcaktimin e procedurës veçantë për vlerësimin e gocimin dhe lidhjen e kontratës me objekt projektimi dhe realizimit projektit urban dhe godinës së re të teatrit kombëtar, po ashtu edhe shfuqizimin për kalimin në pronësi të Bashkisë së Tiranës të pasurisë me emërtimin teatri kombëtar në zonën kadastrale e jep këtë si papajtueshëm me Kushtetutën dhe me marrëveshjen ndërkombëtare, shfuqizimin e vendimit të Këshillit Bashkiak për miratimin e shembjes së godinës së teatrit kombëtar në pronësi të Bashkisë, bazuar në akt ekspertizën e hartuar nga Instituti i Ndërtimit mbi vlerësimin e godinës së teatrit kombëtar, si dhe pezullimin e zbatimit të këtyre akteve deri në hyrjen në fuqi të vendimit përfundimtar të gjykatës kushtetuese. Pra ndalemi pak tek këto kërkesa të cilat janë drejtuar gjykatës kushtetuese për dalë më pas tek vlerësimi që e ka bërë më pas me shqyrtimin gjykata kushtetuese të këtyre kërkesave. Adriatik. Pra me këtë vendim aktualisht nuk mund të ndërmerret asnjë lloj hapi sa i takon procedurave për ndërtimin e teatrit të ri kombëtar, sepse është rrëzuar procedura. E gjithë procedura e ngritur deri më sot, nga viti 2018 deri më sot, procedura ligjore me një ligj dhe VKM është rrëzuar sot nga gjykata kushtetuese. Dhe tani jemi në pikën 0, jemi në stadin fillestar. Kërkesa për rrëzimin e vendimit të Këshillit Bashkiak për shembjen e godinës nuk është pranuar, sepse nuk është bërë korumi, dhe siç e sqarova edhe më përpara, jemi në një stad fillestar. Tashmë qeveria duhet të presë deri kur të zbardhet vendimi i gjykatës kushtetuese për të parë të gjithë arsyetimin. Dhe ku janë cënuar ligjëritë ekonomike dhe shkeljet e tjera të Kushtetutës së Republikës së Shqipërisë. Në bazë të këtij vendimi, qeveria do të marrë hapa për të nisur nga e para procedurën për ndërtimin e godinës së re të godinës së teatrit kombëtar.
Do doja ndalesh pak edhe në 5 pika ti I shpjegon me gjuhën e gazetarisë, me gjuhën e thjeshtë ta kuptojnë të gjithë, por në mënyrën se si e ka shpjeguar nëpërmjet bazës ligjore dhe gjykata kushtetuese shfuqizimin apo vendimin që ka marrë në lidhje edhe me ato kërkesa të cilat janë paraqitur, është pranuar pjesërisht kërkesa, thot gjykata kushtetuese, shfuqizimi I ligjit me numër 37/2018 për përcaktimin e procedurës veçantë për vlerësimin e gosimin dhe lidhjen e kontratës me objekt projektimi dhe realizimin e projektit urban dhe godinës së re të teatrit kombëtar si I papajtueshëm me kushtetutën. Po ashtu, ka bërë shfuqizimin e vendimit për kalimin në pronësi të bashkisë të pasurisë me emërtimin teatri kombëtar në zonën kadastrale si I papajtueshëm me kushtetutën, rrëzimin e kërkesës për shfuqizimin e vendimit të Këshillit Bashkiak për miratimin e shembjes së godinës së teatrit kombëtar në pronësi të bashkisë Tiranë, bazuar në akt ekspertizën e hartuar nga Instituti I Ndërtimit mbi vlerësimin e godinës së teatrit kombëtar si I papajtueshëm me kushtetutën dhe pika 5 pezullimin e zbatimit të ligjit deri në hyrjen në fuqi të vendimit përfundimtar të gjykatës kushtetuese. Janë këto 5 pika, po? Po, duhet bëj një saksim se pika e fundit për rrëzimin e vendimit të Këshillit Bashkiak të Tiranës për rrëzimin e godinës për shembjen e teatrit kombëtar. Po. Nuk është pranuar nga gjykata sepse nuk është arritur kuorumi I nevojshëm që është me 5 vota. Duhet votonin 5 anëtarë të gjykatës kushtetuese pro kërkesës së presidentit që ky vendim të shfuqizohej, të rrëzohej. Por ndërkohë efektet ishin dhënë dhe nuk mund të kishte efekte, nuk ka asnjë vendim efekte prapaveprues. Që do të thotë, teatrin e ndërton qeveria dhe jo Bashkia e Tiranës. Thelbi I kësaj vendimarrje të sotëm të gjykatës kushtetuese është që teatri kombëtar nuk do të ndërtohet nga Bashkia e Tiranës, sipas procedurës së ngritur deri më sot, por I hapet rruga për ta ndërtuar qeveria. Pra e gjithë vendimarrja duket nga aq sa na jep sinjale gjykata kushtetuese me këtë njoftimin e shkurtër që ka bërë sot, lidhet me procedurën më shumë, me procedurën për përcaktimin e kompanive fituese për sa I takon projektit dhe për kompaninë që do të ndërtojë teatrin. Pra si gjykata kushtetuese ka vlerësuar që nuk kishte pse të miratojë një ligj I veçantë për ndërtimin e teatrit të ri kombëtar, por teatri I ri kombëtar mund të ndërtohej në bazë të ligjeve aktuale sepse ekziston legjislacioni. Që s'ka asgjë në lidhje me antikushtetueshmërinë në këtë rast. Është të gjë e lishme. Absolutisht, ndërtimi I teatrit të ri nuk ka si konstatim nga gjykata kushtetuese nëse sa I takon a duhet ndërtohet apo jo. Madje as nuk mund shtrohet kjo sepse është e drejtë e qeverisë për të ndërtuar teatrin e ri kombëtar. Përderisa është shembur teatri I vjetër. Po mirë, Adriatik si e shpjegon faktin për një koment që ka dhënë Ulëzim Basha, kryedemokrati I cili thotë gjykata kushtetuese foli radhën e ka spak, aty ku ishte ashtu siç ishte. Nuk e ka kuptuar këtë lloj vendimi, ç'lidhje ka spak në këtë mes. Çështja që mund të kaloj për hetim, është deri diku e pa kuptueshme mënyra se si e ka trajtuar këtë çështje kryedemokrati. Po, këto janë pastaj komente politike që nuk kanë lidhje shumë me të vërtetën që reflekton vendimi I sotëm I gjykatës kushtetuese. Megjithatë, ky vendim rrëzoi të gjitha paragjykimet që janë ngritur këtë ditë, sipas të cilave gjykata kushtetuese kishte përcaktuar më përpara vendimin për ta lënë fuqi teatrin kombëtar, duke referuar dhe aludime për një takim të fshehtë midis përfaqësuesve të gjykatës kushtetuese dhe ambasadorit të Bashkimit Evropian në Shqipëri. Pra tregoi të kundërtën që gjykata kushtetuese me disa vendimarrje të firmosura deri më sot ka treguar që është e paanshme, sepse ka marrë vendime edhe kundër qeverisë, por gjithashtu edhe kundër faktorëve të tjerë përfshirë dhe interesave të opozitës. Kështu që shpresoj që opozita të mbështesë edhe vendimet e gjykatës kushtetuese në të ardhmen, pavarësisht nëse do të jenë apo jo, ose do të përshtaten interesave të saj, sepse në vijim do vendosë edhe për zgjedhjet lokale të 30 qershorit 2019, por çështja më e nxehtë është edhe fati I presidentit të Republikës. Po. Mirë, Adriatik, nëse ke diçka tjetër për të shtuar në lidhje me këtë vendim dhe me këtë çështje, sepse jemi në fund?
Mendoj që sqarojmë gjatë bisedës, pra nuk vendimarrja është më shumë është rrëzuar gjithë procedura për ndërtimin e teatrit. Teatri s'do ndërtohet nga bashkia, por i hapet rrugë Këshillit Ministrave për ta ndërtuar. Mbase me të njëjtin projekt, me të njëjtët ndërtues, me të njëjtët kast të cilët do të shkojnë ta zbatojnë projektin, nuk ndryshon asgjë tham deri në këtë moment. Procedura do rihapet nga e para dhe pastaj çdo kompani mund të paraqisë projektet, procedura do jetë e hapur. Po, e qartë. Por në këtë rast do ta marrë administrimi qeveria dhe jo bashkia, ashtu sikurse ishte më parë projektuar. Po. Faleminderit Adriatik për gjithë sa thamë në këtë bashkëbisedim të drejtë për drejtë nga redaksia jonë e informacionit në lidhje me vendimin që mori gjykata kushtetuese për çështjen e teatrit kombëtar.